Pacja nuk ka çmim ishte moto e marshit të mbajtur në Gostivar me rastin e ditës ndërkombëtare të paqes. Ky marsh i realizuar me ambasadën e parë në botë për fëmijët me gjashi dhe shkollën e mesme ekonomike me gjimnazin e Gostivarit kishte për qëllim të theksoj kuptimin e vërtet të paqes si vlerë në sistemin arsimor dhe më gjërë. Me këtë rast nxënësit e këtyre dy shkollave me pankarta në duar ku shkruaj "Xhitni paqe, paqja nuk ka çmim", për ta rikthyer paqen nuk na nevojte në armë apo bomba, por dashuri dhe në zemër paqe e pa gjithandej në botë. Marshuan nga shkollat e tyre deri në qendrat e qytetit. Ana Bitoljanu, punonjëse e paqes në Megjashi, theksoi se përmes këtij organizimi të rinë krijojnë ide se si duhet duket e ardhmja. Aktivnosti se zhvilluan në rëmkitë në programet za mirovno obrazovanie. Aktivitete zhvillohen në suaza të programit për edukim paqësor e që zhvillohet me shumë vite në shkollat e mesme ekonomike dhe të gjimnazit në Gostivar. Për ne, me rëndësi të veçantë janë aktivitetet që realizohen në frymë dhe në bashkëpunim me fëmijët e që dalin nga nevojat dhe përfshin probleme që i tangojnë fëmijët si dhe të rriturit. Çdo herë na gëzon shënimi i ditës botërore të paqes me më shumë aktivitete duke marrë parasysh që jemi të ngarkuar me shënimin e festave shtetërore dhe atyre fetare, ndërsa kjo që sot shënohet është çështje që duhet të na bashkojë të gjithëve dhe para se gjithash duhet të jenë momente të hapura dhe qasëse për të rinjt si ide se si mund të duket e ardhmja. Tatjana Karafilovska, mësimdhënëse dhe koordinatore e programit të paqes pranë shkollës së mesme ekonomike, nënvizon se për të treguar se sa e rëndësishme është paqja, duhet të tërhiqet vëmendje me organizime të ndryshme. Dines 21 septembri, ku odbeležuame Svetskio den na mirot. Sot, 21 shtatori, e shënojmë ditën botërore të paqes me një marsh paqësor me moton "Paqja nuk ka çmim". Së bashku me fëmijët jemi përgatitur disa ditë në të dyja shkollat. Kemi organizuar punëtori, përgatitëm mesazhe paqeje me qëllim të tërheqim vëmendjen e të gjithë rreth nesh dhe të vendosim theksin se sa e rëndësishme është paqja për të gjithë ne. Valentina Shterjovska, mësimdhënëse dhe koordinatore e programit të paqes pranë shkollës së mesme të gjimnazit, thekson se të gjitha mesazhet që përcjellin sot dalin nga vend nxënësit. Gimnazijata vo Gostivar veće 10 godini e vključena vo programata na mirovno obrazovanie. Gimnazij Gostivari 10 vite është i kyqur në programin për edukim paqësor dhe fëmijët janë mjaft të sensibilizuar për këto probleme dhe kësaj herën e vendosëm të zhvillojmë punëtori prej ku dolën mesazhet që dëshirojnë t'i përcjellin. Përgjithësisht mesazhet janë për ndërtim të klimës më të mirë shkollore, pa dhun dhe po ashtu e theksuan shqetësimin e tyre për luftërat që akoma zhvillohen në përbotë. Gjatë marshit, nxënësit janë shoqëruar dhe nga disa mësimdhënës, ndryshe, shkolla ekonomike dhe gjimnazi janë pjesë e programit të paqes në ambasadën e parë botërore për fëmijë me gjashi.